Shëndetë zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio Infomagazinës Tun Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku dhe jam me ju gjatë minutave në vazhdim këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa dhe krye parlamentari Kadri Veseli kanë thënë se muri ndërtuar në veri të Mitrovicës do të largohet, kjo pasi serbët e ngritën atë jashtë projekteve dhe marrëveshjes së Brukselit. Çfarë do të ndodhë Maqedoni pas shpallës e rezultateve përfundimtare nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve atje? Sot me neve bashkë nga Shkupi është Bujar Osmani, zëdhënës i Bashkimit Demokratik për integrim për të folur rreth planeve të këtij subjekti politik. Rex Tillerson nominohet për sekretar të jashtëm Shteteve të Bashkuara të Amerikës si përmarrës i afërt me Moskën zyrtare u përzgjodh nga presidenti Trump për shkak të shkathësive të tij në lëmin e afarizmit, siç u tha në arsyetimin zyrtar. Dhe duke se muri ndërtuar në veri të Mitrovicës ka shkaktuar të lashe jo vetëm në relatën të ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, por edhe ndër qeverin e Kosovës. Sot në Infomagazin do jem bashkë me zëvendës Ministrin e Kulturës, zotin Recep Hoti, i cili sot ka kërkuar në fakt nga vetë Ministria e ngarkuar me dialog Edita Tahiri, në fakt që të tërhiqet ose një muri ndërtuar si pas deklaratës së ti, nuk do duhet të shihte më në zonën Tahiri si ministre, cila është kërkesa më e detajuar e Recep Hotit, do marim vesh pas pak kura i do vije në studion e Infomagazinës. Dhe mu me murin e vazhdojmë rrjedhën e emisionit sot të mosh kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, i cili qëndroj për vizit në Gjilan dhe prej atje porositis se murin në verit Mitrovicës do të largohet. Atje i pari ekzekutiv që foli dhe për takimin me homologun e ti Malazez Dushko Markovish, të cilin e takoj të djelën e Shkodër, nërko bashkë me Ministrin e Forcës e Sigurisë e Kosovës, Haki Demolli vizituan kazermën Newborn të batalionit par të reagimit të shpejt të Forcës e Sigurisë e Kosovës në Gjilan. E deklaratët e Mustafas dhe Demolli do ndjekim në këto momente. Ne kemi pas një takim me kryeministrin e Malit Zi, takimi ka qenë miqësor, më tepër një takim që ne kemi uruar punën e kryeministrit dhe qeverisë së re të Malit Zi, kemi biseduar për shumë çështje, kryesisht për çështjet e bashkëpunimit ekonomik mes vendeve tona, edhe çështje tjera bilaterale, është përmendur edhe çështja e demarkacionit. Ne nuk e kemi asnjë problem me Malin e Zi sa i përket demarkimit të kufirit. Ne problemet kemi brenda vendit sepse nuk po arrijmë që të kemi një pajtueshmëri në mënyrë që të votohet ligje për demarkacion në kufirit dhe të mundësojmë që shtetarët të lëvizin pa viza. Prandaj, këtë problem ne do të zgjidhim brenda Kosovës, sepse prej malit të zi nuk e kemi asni qështje të hapur saj përket kësaj, saj përket murit. Ne nuk pranojmë asni mur dhe asni barikad të reqë të vehet. Gjdo gjë që është punuar saj përket saj është ilegale, është jashtë marveshjes që është arrit në Bruksel dhe muri nuk është pjesë e marveshës dhe s'do tjetë kur pjesë e marveshës sepse ne nuk do të punojmë që të zhvendoset barikada nga ura brenda Mitrovicës e vejë. Po ashtu shëdova rastin që t'i falenderoj për shkresën të cilin ka dërgu në atës të cilin shkresë këture dëzve ne kemi marrë një përgjegje pozitive e cila përgjegje i hap rrugën për intensifikimin e bashkëpunimit në mes të FSK-s dhe në atës të përgjësi që shpresojmë se kë bashkëpunim, kë intensifikimi bashkëpunimit do tjetë një hap me tutje në përgaditje në Forcë e Sigurisë Kosovës për procesin e transformimit prej FSK-s në Forcë Armatosë Kosovës. Më gjërësisht rrëdhë vizitës e Mustafas dhe Demollit në Gjilan në edicionin në qëndrojt lajme të orës 20. Ne për murin flasim edhe më tutje, krye kuvendari Kadri Veseli ka thënë sot se murin veri të Mitrovicës nuk do të ekzistoj asë një herë, në si pas ti këj murë është në kuadrët një kompleksi rusë i cili dëshërën të shfaqet në Kosovë, por që nuk do të ketë sukses. Edhe kreu i Nismës për Kosovën, Fatmir Limaj, me anë të një postimin llogarinë e tij në Facebook, ka komentuar ndërtimin e murit në veri të Mitrovicës. Çfarë hipokrizie, muri po ndërtohet, ndarja e qytetit po thellohet dhe formalizohet. Edhe ata që po e shohin para syve të tyre banorët në Mitrovicë dhe çdo qytetar i Kosovës, këta pushtetarët po u thonë banorëve atje dhe gjithë neve, mos shikoni çfarë po ndodh, por dëgjona neve se çfarë jemi duke thënë, ka shkruar ai. Limaj ka thënë se muri po ndërtohet për shkak të marrëveshjeve të fshehta dhe se këtu ka peshë simbolika ndarëse e murit, jo gjerësia e as lartësia.
Për murin në bregun verior të Ibrit do diskutoj edhe kuvendi i Mitrovicës në jug të qytetit, është kryesuesi i kuvendit komunal Bislim Imeri, i cili ka thirrur mbledhje urgjente për nesër, ku do të diskutohet për situatën politike dhe të sigurisë pas ndërtimit të këtij konstruksioni matan urës së Ibrit. E zëvendës kryeministri i Kosovës nga rradhët e listës sërbska Branimir Stojanović ka hapur një temë me zëvendës kryetarën e Partisë Socialiste të Serbisë Branko Ružić. Ky i fundit i kishte këshilluar politikanët sërb në Kosovë që të kenë politikë më autentike të Kosovës e jo të dëgjojnë gjithçka, çfarë u thotë të Beogradi. Kjo deklaratë e Ružićit u cilësua si budallaki nga zëvendës kryeministri Stojanović, ai shtoi se për Ružićin lufta për ekzistencën e sërbëve në Kosovë është primitivizëm. Zëvendës kryeministrin Stojanović e kritikoi edhe kryetari i Shoqatës së Malezezëve në Kosovë, Slobodan Vujičić, madje ai kërkoi të jap dorëheqje, ai edhe të gjithë ministrat nga postet të tyre dhe t'u alirojnë vendin njerëzve që do të sigurojnë kthim të qëndrueshëm dhe siguri për pakisat. Lista serbe po e bartë përgjegjësinë ekskluzivisht tek zyrtarët e shumicës shqiptare, sikur mos jenë pjesë e qeverisë. E kjo është dyftyrësi dhe nënshmimi inteligjencës së popullit të tyre. Për murin dhe listën sërbe, ju rikujtoj edhe njerë se do jemi pas pak me zotin Recep Hoti, zëvendës minister i kulturës, një kosisht të antarik që drejtues Partisë Demokratike të Kosovës, për të marë qëndrimin e ti, jo edhe më karëshi zonjës Edita Tahiri, ministre ngarkuar për dialog, për rrëth gjithë procesit dhe dialogut në ndërmjet të Prishtinës dhe Beogradit. Flasim tani për testin e njohur ndryshe si PISA që ka shkaktuar një debat të madh, faktisht ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Arsim Bajrami, i cili ka takuar drejtorët komunal të arsimit të Kosovës, dhe gjithve u ka bërë thirrje dhe u ka bërë me dije që ky test të merret shumë seriozisht. Njekim kronikën vazhdim. Drejtorët komunal të arsimit, por edhe aktorë të tjerë të kësaj fushe të martën erdhën në Ministrinë e Arsimit. Rezultatet e testit PISA, ku Kosovën e paraqitën keq, shtyn Ministrin e Arsimit Arsim Bajrami të organizoj këtë takim. E kërkesa e ti është për më shumë seriozitet në këtë qështje. Ju bëj ftesë që të kuptoni seriozisht këtë rezultat, që të bisedoni me kryetarët e juaj të komunave, që të vizitoni shkollat, që të takoni drejtorët, që të ushtroni leadership, që të ushtroni përgjithësi që e ka dhënë ligji, sepse përgjithësia kryesore është pikërisht tek niveli komunal për arsimin paraqitur. Bajrami përmendi edhe shkaqet që ndikuan te rezultatet as pak të mira. Depolitizimin e plot të sistemit arsimor në nivel komunal, sepse e dini pak në asin time nga njëherë me interferime politike në nivellet tullta komunale, ku shpesher kemi zgjedhur drejtor jo kompetent, apo shpesher kemi ratu militant politik duke i bërë drejtor. Shpesher nuk kemi respektu kriteret profesionale të zgjedhjes së mësimdhënësve. E me shumë kujdes, sipas kreut të arsimit, do të vlerësohet edhe performanca e mësimdhënësve. Dhe asnjë mësimdhënës nuk do të licencohet apo rilicencohet nëse nuk i plotëson standardet e profesionit që ushtron. Dhe ne kemi miratuar aktet e reja për licencim dhe rilicencim që do të vuhen në funksion. Me përmbushjen e kërkesave dhe sugjerimeve, Bajrami është i sigurt se rezultatet e ardhshme të testit PISA, që do të jenë në vitin 2018, do të dalin më të mira, ndërkohë që Kosova do të ketë arsim më cilësor dhe zhvillim më të mirë ekonomik. Edhe gjatë këtij edicioni të IVO Magazinës, një fokus i veçantë do i dedikohet situatës në Maqedoni pas shpallës rezultateve përfundimtare nga Komisioni Shtetëror i zgjedhjeve aty një ditë më parë, e cila nxjerr në sipërfaqe fituesin përsëri partinë e Nikola Gruevskit, VMRO DPMNE-n me 51 mandate kundrejt opozitës Zoran Zaevit, Lidhje Socialdemokrate të Maqedonisë me 49, tek kampi shqiptar është BDI, e cila prin me 10 mandate para lëvizjes Besa me 5 mandate, ndërkohë 3 mandate ka marrë koalicioni i RDSH-s ose i Zjadin Selës dhe Partia Demokratike Shqiptare e Mendu Thashit ka marrë vetëm 2 mandate. Cili është plani i subjektit aktualisht më të madh shqiptar në Maqedoni? Do marrin vesh më në detaje kur unë do lidhem tani drejt për drejt me Shkupin, me Bujar Osmanin, zëdhënsin e Bashkimit Demokratik për Integrim, cilin e kam në një lidhje të drejt për drejt. Zoti Osmani, përshëndetje. Përshëndetje.
është një vëmendje shumë e madhe që po i kushtohet situatës në Maqedoni, sidomos nga mediat kosovare, në fakt, sidomos pas daljes ose rezultateve të fundit. Dhe këtu pyetja e më e shpesht që po bëhet është humbën ose jo shqiptarët nga këto zgjedhje parlamentare ose nga rezultati që tani më ka dalë në sipërfaqe. Cili është opinioni juaj? Po, unë do të përsëris vlerësimin që e dham edhe më një herë pas përfundimit zgjedhjeve, ajo është se BDI fitoi, mirë po shqiptarët humbën për shkak se kanë më pak 10 mandate se sa në mandatin e kaluar, dhe kjo si rezultat i përçarjes së votës së shqiptarëve. Për këtë kemi paralajmëruar edhe një vit më para zgjedhjeve, gjatë gjithë kohës se partitë e reja, të cilët gjithmonë paraqiten para procesit zgjedhor, duhet bëhen bashkë si parti opozitare dhe të ballafaqojnë BDI-n si parti më të madhe, edhe me çmim të humbjes BDI-s i për ne ishte me rëndësi mos të humbin shqiptarët. Për fat keq ndodhi ajo që paralajmëruam dhe ato parti opozitare nuk u bashkuan për çon votën dhe shqiptarët kanë 10 mandate më pak në kushte kur në Maqedoni do hapen tema shumë të rëndësishme dhe kur roli i shqiptarëve në legjislativin e ri do jetë shumë i rëndësishëm. Por gjithashtu edhe një numër i votave shqiptare shkuan edhe tek partit Maqedone dhe kjo defaktorizoi edhe më tepër faktorin shqiptar në Maqedoni. Zoti Osmani, se pesha e faktorit shqiptar tani më kur duhet të nisin negociatat realisht me njërën ose tjetërën palë për të ndërtuar koalicioni është më i dobët, pozicioni shqiptar është më i dobët, aktualisht me këtë dalje, kur dihet BDI ka 10 mandate, BESA 5, RDSH 3 dhe PDSH 2, nuk e di nëse zotin Osmani kam disa ndërprerje. Po? Kam disa ndërprerje në lidhje, nuk e di a kuptova çfarë pyetjen, mirë po ajo çfarë munda të kuptoj. Shifni, ne edhe para pra kishë kemi lajmëruar se konteksti është historik kur forcat politike maqedone do dalin të balansuara dhe në fakt Chelsea, qeverisë së re, do jetë pikërisht Bashkimi Demokratik për Integrim dhe prandaj kërkonim nga shqiptarët që mos përçohat vota, po të bëhemi vendimtar dhe të mbyllim disa çështje të cilat janë hapur me që nga në shkrimi i marrëveshjes së Ohrit për shkak këtij konstelacioni. Përsëri BDI është fitimtare e këtyre zgjedhjeve, përsëri BDI është çelësi i qeverisë së ardhshme para pavarësisht çfarë kombinime mund të bëhen, BDI është çelësi i kësaj qeverie. Mirpo ne ende nuk kemi ulur për të biseduar se çka më tutje për shkak se presim verifikimin final të rezultateve nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor dhe pastaj do ulemi dhe do prezentojmë interesin shqiptar në mënyrën më të mirë të mundshme. A ekziston mundësia e bashkimit faktorit shqiptar, zoti Osmani, po besoj jemi në lidhje të mirë dhe po e dëgjoni pyetjen. A ekziston mundësia e bashkimit faktorit shqiptar, në fakt për ditur se si t'ja bëhet mututje në një qeveri të ardhshme me njërin ose tjetrën pal? A ekziston mundësia e bashkimit në një koalicion të përbashkët? Nuk mund të paragjykoj ende, po presim verifikimin e rezultateve, pastaj gjitha opcionet janë të hapura. Për ne është me rëndësi tani truhet interesi i shqiptarëve në Maqedoni, u zvoglua numri i mandateve, do arrim të kompenzojnë me përfaqësimin më të mirë që do ta bëjmë BDI në mandatin e ardhshëm. Ashtu që nuk do dua të paragjykoj dhe të hyj në kalkulimet bashkëpunimeve eventuale, për shkak se ende nuk kemi krijuar qendrim si parti, për shkak se presim rezultatet finale të zgjedhjeve. A ekziston mundësia, zoti Osmani, të thuhet jo Nikola Grujevski dhe VMRO DPMNE-s? Shifni, përsëri do të them se do të duhet krijohet qëndrim në parti. Për ne partit nuk ekziston parti politike maqedone e mirë dhe e keqe, por ekziston e fort dhe e dobët, se cila parti maqedone e cila ka pasur numrat e mjaftueshëm pa shqiptarët kanë qenë jo të mirë ndaj shqiptarëve, qof LSDM, qof VMRO DPMNE, dhe edhe në këtë radhë mendoj se do të duhet shifet se për shkak se BDI ka dorë me një platformë prej për ne do jetë me rëndësi se cili opcion politik do pes zotime të Bashkimit Demokratik për Integrim. Do me dhe në këto pes zotime nuk janë çështje negocimi, por janë kusht pa cili nuk mundet për të formuar qeverinë e ardhshme.
Shqiptarët nuk menduan në fakt kështu se janë dy partitë politike njëjtë, edhe VMRO-ja e Nikola Gruevskit ose Lidhja Socialdemokrate e Zoran Zaevit. Për arsye se një numër i madh i votave shqiptare kanë shkuar tek LSDM-ja. Cili është shpjegimi, zoti Osmani, që një numër i madh i votave shkuan tek Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë, dhe duket se është një numër i madh i atyre votave në fakt që kanë qenë për Bashkimin Demokratik për Integrim, duke e ditur sa shumë vota kanë patur në zgjedhjet e kaluara? Shifni, kjo periudhë do duhet të shfrytëzohet për analizë. Ne nuk mendojmë se është veprim i durë, do të mbetet ndërgjegjen e atyre të cilët kanë votuar për partitë politike maqedone. Shqiptarët me marrëveshjen e Maqedonia pas marrëveshjes së Ohrit është organizuar në shoqëri dhe shtet të komuniteteve, ku komunitetet përfaqësohen nga përfaqësuesit legjitim të dalin nga zgjedhjet. Kjo është një rrëtërim mbrapa nga ajo që është e arritur me marrëveshjen e Ohrit. Sigurisht ka arsye për shkak edhe qeverisjes gjatë të VMRO-DPMN-s, mirë po ne që njohim politikën, ne që kemi qenë koalicion edhe me LSDM-n, edhe me VMRO-DPMN-n, e dim se vetëm partitë politike të cilat kanë numrat e nevojshme me të cilat, në përmjet të cilve nuk varen nga partitë politike shqiptare, atëherë janë të njëjtë sa i takon çështjes shqiptare. Prandaj ne e kishim me rëndësi të shfrytëzojmë këtë moment të konstelacioneve të forcave të balansuara dhe të faktorizohemi si shqiptarë që të përmbyllim një mision të cilin e kemi nisur me marrëveshjen e Ohrit, mision të cilin e kemi fituar betejë pas betejë, dhe tash kishte ardhur koha që t'i vendojmë kulmin një projekti të nisur me luftën e vitit 2001, ajo është i barazis plot ndërmjet shqiptarëve, si në barazis politike, barazis ekonomike dhe barazis kulturore. Prapë shqiptarët nuk duhet të dëshprohen edhe për kundër uljes këti mandati, numrit të mandateve shqiptare, për shkak se BDI mbetet faktori, mbetet çelësi i qeveris dhe do të mbronë në mënyrën më të mirë interesin e shqiptarëve në qeverin arshme. Shumë kush e ka interpretuar, zoti Osmani, votën, rënjen e votës nga 150.000 në 80.000 si një humbje të thellë të Bashkimit Demokratik për Integrim. A humbi BDI-a në këto zgjedhje, zoti Osmani? Shifni, është e vërtet se kemi një rënje për cilën duhet të reflektohet në parti, se cilat ishin motivet, por prapë se prapë epilogu përfundimtar është se BDI është fitues i këtyre zgjedhjeve, ka mandat të pastër dhe legitimitet të pastër nga shqiptarët për të udhëhequr në qeverinë e ardhshme, duke përsëri do të them se për shkak konstelacionit dhe peshës së forcave politike maqedone, forca e BDI-s është edhe më e fuqishme në këtë mandat, po sigurisht se do bëhen analiza, do duhet reflektohen, shifen se ku janë dobësit, cilat janë dobësit që dalim edhe më të fuqishëm në zgjedhjet e ardhshme. Ka patur deklarata për një qeveri teknike, në fakt, kur dihet që numrat nuk shkojnë as me opozit, as me pozit për të ndërtuar një koalicion të fuqishëm, zoti Osmani, a është koha në fakt që në Maqedoni të ketë një qeveri ose gjithë përfshirë, se po e qua i kështu, deri me një periudhë të ardhshme, kur do të shkojë përsëri të kërkojë legitimiteti qytetar, e keni menduar një opcion të tillë? Thash se gjitha opcionet janë të hapura, ne ende nuk kemi ulë për të biseduar se cilat mund t'jenë qasjet dhe qëndrimet tona. Natyrisht se mund të ketë edhe një moment i tillë të mbylljes së temave të rëndësishme për Maqedoninë me një qeveri të formatit të tillë, po them se këto janë spekulime për shkak se do duhet pritet verifikimi i rezultateve përfundimtare të ulemit, krijojmë qendrimin partijak dhe pastaj të dalim në bashkëbisedim me partitë politike tjera. E pyetja e fundit, zoti Osmani, sot liderat janë nisur për në Tiranë, nëse nuk gaboj, për të takuar kryeministrin e Shqipërisë. Edi Rama është bashkë me këtë delegacion edhe lideri i BDI-s, Ali Ahmeti, cila është e vërteta dhe çfarë po kërkohet në fakt Tiranë nga zoti Rama? Shqipni, natyrisht se është i rëndësishëm bashkërendimi i forcave politike shqiptare në kushte kur zëri i tyre është kyç. BDI si fituese e këtyre zgjedhjeve do t'i prinë çdo iniciative për faktorizim edhe më të utjeshëm. Mirë po them, do presim verifikim të rezultateve dhe pastaj do dalim me qëndrimet tona. Do kërkohet sugjerime nga zoti Rama, çfarë të bëhet për koalicion, zoti Osmani?
Nuk mund të paraqykoj natyrisht se do bisedohet me të gjithë, me partnerët tonë ndërkombëtar, me forcat politike të rajonit, por edhe mbrenda me qytetarët dhe do dilet me zgjidhjen më të mirë e cila do të jetë në interes të popullit shqiptar në Maqedoni. Ka frikë për ndonjë krizë, zoti Osmani, në krizë të re në Maqedoni, duke ditur relatën e Brisht, po e quaj kështu, ose relacionin e Brisht ndër etnik atje? Qifni, ideja e zgjedhjeve ishte pikrish për të mbyllë edhe këtë kriz politike në cilin është futur Macedonia. Unë kam thënë se fitoria e pare BDI-s ishte zgjedhje të mira, të qeta, fair dhe demokratike, që ishte parakusht për mbylljen e krizës në cilin ishte futur vendi dhe edhe qytetarët e Macedonis. Testin e pare kaluan, për çka i kemi falenderuar edhe qytetarët, i kemi përgëzuar edhe partit tjera politike dhe institucionet. Natyrisht se rezultati nuk garanton një stabilitet politik të qartë, mirë po mendoj se me larkpamësinë e partive politike do arrihet që shteti të del nga kjo krizë dhe të vazhdon rrugën e vetë drejt eurointegrimeve. Osmani, faleminderit shumë që ishe me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Shkupi. Faleminderit edhe juve, shok nësi. Vjen më tutje me informacione tjera, kryetari i kuvendit Kadri Veseli ka paralajmëruar se do të thrasë seancë për të diskutuar për rastin e vdekjes së aktivistit të vetëvendosjes Astrid Dehari në burgun e Prizrenit. Dhe Veseli ka ftuar gjithë deputetët që i bashkangjiten këtij propozimi për të diskutuar në një seancë të veçantë për rastin Dehari. Kjo seancë do të ftohet pas 18 dhjetorit për shkak se shumë deputet janë jashtë vendit dhe do të fillojnë të kthehen më 19 ose 20 dhjetor dhe kryeparlamentari kosovar kishte kërkuar seancë të jashtëzakonshme për këtë rast për datën 14 dhjetor, por kjo shtyrë me kërkesë të lëvizjes vetëvendosje. Nga arena ndërkombëtare, lajmi kryesor, Rex Tillerson nominohet për sekretar të jashtëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe është sipërmarrësi amerikan i afërt me Moskën zyrtare, i cili u përzgjodh nga prezidenti Trump për shkak se, siç u tha, të shkathësive të tij në lëmin e afarizmit në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vende tjera. Le të ndjekim detajet nga kronika në vazhdim. Presidenti i zgjedhur i SHVA-s Donald Trump ka shpallur të nominuarin për sekretar shteti. I përzgjedhur i për krye diplomat të ri të shtetit amerikan për 4 vitet e ardhshme është Rex Tillerson. Amerikani Tillerson, pronari i kompanisë multimilionere ExxonMobil, e cila merret me tregtinë e naftës dhe gazit, u nominua për këtë post nga presidenti Trump, për shkak se sipas këtij të fundit si biznesmen ai mund të sjellë marrëveshje të mira dhe të suksesshme tregtare për vendin. Trump të martën ka lëshuar një njoftim ku thot se përvoja e gjere Tillerson e bën atë një zgjedhje të shkëlqyer pasi do të nxjerrë stabilitetin rajonal dhe do të përqendrohet në interesat thelbësore të sigurisë kombëtare. Zgjedhja e tij mund të shërbejë Senatit Amerikan të ndreqë marrëdhëniet me presidentin rus Vladimir Putin, pasi ky i fundit në 2013 e shpërbleu Tillersonin me urdhrin e miqësisë. Edhe republikanët edhe demokratët kanë thënë se presidenti i korporatës ExxonMobil do të pyetet për lidhjet e tij me Rusin pasi që është takuar disa herë me Putinin. Pavarësisht lidhjeve të forta të Tillersonit me Moskën zyrtare, nominimin e sekretarit të ri të shtetit amerikan e uroi ministri jashtëm i Kosovës Enver Hoxhaj. Ai shkroi në Twitter se Kosova mezi pret të forcojë marrëdhënie të shkëlqyeshme me SHBA-n. Multimilioneri Tillerson është uruar të martën edhe nga ministri i punëve të jashtme të Rusisë Sergei Lavrov. Pas pak, në studion e Infomagazinës dojmë bashkë me Recep Hoxhin, zëvendësministër i kulturës, antarë i këshillit drejtues Partisë Demokratike të Kosovës për diskutuar për murin në veri të Mitrovicës dhe kërkesin e tij ose qëndrimin e tij karshi ministrës të ngarkuar për dialog. Edita Tahirit, pas spoteve publicitare, qëndroni edhe më tutje me Infomagazinë. Në këtë drejt për drejt në studion e Infomagazinës në plan 2, në fokus, muri i Mitrovicës i ndërtuar para pak ditësh që ka shkaktuar një debat të madh, duke se ka shkaktuar edhe një sherr brenda qeverisë Kosovës, nëse marrim parasysh një qëndrim të zëvendësministrit të kulturës, zotit Recep Hoxhi, antar i këshillit drejtues i Partisë Demokratike të Kosovës. Sikur të funksiononte përgjegjësia në kuadër të qeverisë Republikës së Kosovës, pas shfaqjes së murit të Mitrovicës, së paku ministra Edita Tahiri nuk mund të ishte
më në atë post. Është vetëm një pjesë e postimit të zotit Hoti sot që ka marrë vëmendje të jashtëzakonshme mediatike, është një postim që ngërthen vete më shumë elemente, po besoj se në këtë pjesë të Infomagazinës do kemi kohë për të shtjelluar. Me zotin Hoti jam bashkë në studion e Infomagazinës. Zotin Hoti, mirë sërdhe. Pse ke bullshesh, jam? Pa letrinit që e dita se ka shefi sa Mustafën, dhe i vendos për atë e johën. Pra, ju keni kërkuar në fakt nga Zonet Tahiri që të tërhiqet në fakt. Nuk kam kërkuar nga Zonet Tahiri dhe nuk e lejshov në atë qështje. Në fakt, unë kam dhënë një vështrim shumë të gjërë, në tërta është edhe pjesa asaj qështje për cilën ju flisni. Në parim janë shtruar çështjet që fillon nga presidenti e deri te aktorët e tjerë dhe në parim thuhen gjërat. Në fakt në qeverinë e Republikës Kosovës për ministra dhe zëvendës ministra vendos kryeministri i Kosovës dhe është e drejta ime të përhinë atë çështje. Po mi, e drejta juaj për të hyrë në këtë çështje ka qenë kur ju keni deklaruar publikisht. Nëse Edita Dahiri nuk mund të ishte më në atë post, kjo do të thotë se Edita Dahiri duhet shkarkohej nga kryeministri i vendit Isa Mustafa në këtë rast, që është ose ajo moralisht të dorëhiqej, cila është çfarë nënkupton në fakt për ta shtjelluar më shumë për shkuesit. Në të vërtetë, duke marrë edhe për bazë gjitha qëndrimet që dolën rreth murit të Mitrovicës, u pa se kjo është një paqartësi e cila të paktën promedia fillonte nga qeveria dhe përfundonte te shoqënia civile. Përfundonte në Bruksel, rikthehej prapë të tjera. Në këtë kontekst është shtruar çështja, sepse në një shoqëri demokratike, për çështje të tilla gjithmonë ka përgjegjësi me të drejtë ose pa të drejtë. E kujt është përgjegjësia? Por ta themi edhe një ka përgjegjësi të njerëzve të cilët janë të vendosur nëpër vendet ekzekutive. Po. Por për këtë çështje vendos kryeministri i Republikës Kosovës dhe nuk mund të unë ta mësoj atë të bëj këtë ose ta bëj atë veprim. Po tërhiqeni pak zotit Hoti nga. Nuk po tërhiqem nga asnjë veprim për vetë konstatimi juaj i mëhershëm i shkruar në fakt. Jo, nuk është tërhiqje konstatimi ti unë e mbroj qendrimin të cilin e kam shprehur aty. Në shekullin 21, në mbivjeçarin e tretë të ndërtohet një mur. Në Mitrovicë. Midis qendrës, kjo do të thotë jo vetëm një sfidë për ekzekutivin, kjo është një sfidë për gjithë shoqërinë. Në fakt, problemi nuk është asë një ministër i veçantë. Kjo është një çështje ekzistenciale që drejtohet drejt për drejt popullit shqiptar të Kosovës. Deri kur njerëzit do të luajnë me atë? Kush janë ata aktorë që kanë të drejtë të ndërtojnë mure në Mitrovicë, qofsh ata në Bruksel apo diku tjetër? Më thuajti? Ata janë aktorët që kanë ndërtuar, Ne po flasim për Republikën e Kosovës. Po, Republikën e Kosovës është vendosur në Evropë, cilën ndërtohen mure dhe askush nuk guxon të bëjë asgjë. Edhe pikërisht kjo është problemi. Nuk është problemi a guxon apo zguxon. Jo, është edhe këtë guximi për arsye se shteti duhet dëshmojë të guxojë në fakt në situatë kur po provuar muskët. Unë jam për ta shikuar këtë çështje në rrafshin intelektual dhe politik. Po. Ata që i dojnë muskët që është muri. Por unë pyetja duhet ta shtrojmë parimisht. Çfarë do ky mori në këtë shekull? Në kohën kur dini ju çfarë investimi i gjithë botës bër për të hesh murin e Berlinit? Muri di çfarë do thotë? Ndarje. Muri di çfarë do thotë? Izolim. Muri di çfarë do thotë? Jo, komunikim. Muri do thonë largim. Muri do thotë nuk të duan ty më të pa etj etj. Me fjalë tjera, muri është një koncept përjashtues për cilin asnjë ndërgjegje në Kosovë nuk mund të thotë se kjo çështje është çështje kështu ose kështu. Zoti, do të thotë çështja është, nuk është çështja e shtruar, duhet të jep dorëheqje një njerëj ose s'duhet të jep dorëheqje një njerëj. Kjo është një sfidë, jo vetëm e ekzekutivit. Kjo është një sfidë e ekzistencës Kosovës. Çështja është shtruar edhe në kuvendin e Kosovës, në fakt nëse për një mur të tillë ose për një strukturë të tillë, hajde quaje mur, quaje shesh, quaje si dush, ka patur një marrëveshje në Bruksel. Dhe kjo nuk është shqartësuar, zoti Hoti, dhe kam përshtypjen që edhe ju kërkoni fakt përgjigje më detajuar nga Zonja Tahiri apo jo. Kjo është një përshkallëzim i çështjes tjetër që duhet vjedhet deri te parlamenti. Parlamenti i Kosovës prapë nuk është e imi ata mësoj parlamentin e Kosovës, por ne mund të debatojmë në një rrafsht pranueshëm për të gjithë. Nuk ka parlament në botë i cili mund të mos debatojë urgjentisht kur aty ndërtohet një mur ndarës në sheshin e një kryeqytet në qyteti. Aq më tepër kur ai vend dhe ajo republikë, siç është Republika e Kosovës, ka të drejta të garantuara
për komunitetin e shumicës serb në nivel më të avancuar që të mundshëm në nivelin e Bashkimit Evropian. Nuk ka asnjë shtet në Bashkimin Evropian që ka të drejta më të shumë të garantuara se në Republikën e Kosovës të garantuara me kushtetutë për serbët e shumicës. Po. Unë e pyes veten, çfarë duan ata? Nëse dikush dëshiron të bëjë një provokim të negocimit përmes murit, si po thuhet, okay, dakord. Por Kosova nuk është e vdekur të mos i kuptoj këto gjëra. Apo i kupton fakt Kosova? Natyrisht, edhe unë tash duhet t'ju them qendrimin ekskluziv të Partisë Demokratike. Jo vetëm që nuk ndërtohet muri, por ne do të pranojmë shkallë të ketë aty fare. Partia Demokratike e Kosovës nuk është vetëm kundër murit, është edhe kundër shkallëve. Është kundër edhe atij sheshit që po jo i proklamojnë. Unë po të them, është kundër shkallëve dhe murit. Sepse s'mund të flas për gjëra që nuk i di. Domethënë shqip po të them. Partia Demokratike e Kosovës ka qendrim zyrtar që është kundër murit dhe kundër shkallëve. Dhe ata që dëshirojnë mi bua ato, nuk e kanë përmbështetjen e Partisë Demokratike. Kush do të qofshin ata, ministra apo aspekte tjera, apo zëvendësministra, ose kryetar komunash? Nuk është më rëndësi ajo. Ne jo është më rëndësi, pra se kemi një kryetar të komunës Mitrovicës Jugut i përfshirë shumë thellë brenda në negocim, po e quaj kështu, me zotin Rakish, pak të një delegacion i Bashkimit Evropian ka qenë. Janë çështje për cilat unë nuk e njoh dhe nuk mund t'i marr të emrat të njerëzve në përgoj, sepse është përgjegjësia ta përmendësh dikujt emrin. Po. Por në parim kjo është një sfidë e jashtëzakonshme dhe unë kujtoj që kryeministri i Kosovës duhet këtë çështje ta shikojë shumë seriozisht. Se nuk ka parë deri tani? Mendoj që duhet ta kesh shumë seriozisht. Çfarë nëse... them që nuk e ka parë, por them duhet ta shikoj shumë më seriozisht. Nuk mund të ndërtohen Kosovët mure. Nëse Kosovës do të ndërtohen mure, atëherë Kosova do duhet ta rishqyrtojë edhe një herë pozicionin e vet në raport me ato komunitete të cilat nuk e duan Kosovën. Atëherë pse ne ti krijojmë gjithë ato drejta dhe ato liri për serbët, më fal. Nëse ata duan të ndahen me neve me mure nëpër qytete, çfarë duan ata? Le ta thonë shkoqur. Ne jo kemi ofruar të gjitha të drejtat. Çdo serb në Republikën e Kosovës ka të drejta më shumë se çdo serb në Beograd, në Shumadi dhe gjithku tjetër. Çfarë duan ata? Veçantia e komunitetit shumic serb në Kosovë, është komunitetit pakic serb në Kosovë, shkon deri aty sa ata janë të privilegjuar në kuptimin fetar, nacional, politik, juridik, social. Edhe nuk ka kurgjuk, askush kundra se ata i kanë ato. Dhe ne gëzohemi pse e drejta atyre është avancuar deri në atë pikë. Por tash duan të na ndërtojnë edhe mure. Unë besoj që negocimi nuk duhet të provokojë edhe iniciative të tjera të popullit shqiptar që ka paguar gjak për këtë ri. Është shumë e vërtetë që ne nuk kishim aq fuqisë sa gjërat ti bënim deri në fund, sepse fal zotit ishte edhe bashkia ndërkombëtare. Por ky provokim me dashje ose pa dashje do të na shndrojë të gjithëve në ushtar. Nuk mund ndërtohen muret. Ata që mendojnë që të ndërtojnë muret, provokojnë situata të pakëndshme në Republikën e Kosovës. Dhe inteligjenca, ndërgjegjja e Kosovës nuk mund ta shikojë këtë çështje në prizmin e një këndvështrimi, jo është muri, si është muri, është shkallë, ishte kështu. Ska as muri, ska as shkallë. Sheshi duhet të jetë shesh, e bukra duhet të jetë e bukur. Ai qytet ose duhet të integrohet, ose në çështë duhet të integrohet, atëherë letura do ta merr përgjegjësinë Bashkimi Evropian. Ata që janë garantues në bisedime dhe leti ndërtojnë muret. Ata nuk thonë se janë garantues, ata thonë se janë lehtësues, zoti Hoti, dhe është ky, në fakt, ky ton ingritur i juaj këtu në këtë studio, po besoj në po na dëgjojnë shumë kush, po na dëgjojnë edhe ndërkombëtarët. A është ky një adresë në Republikën e Kosovës? Është ky një adresim ndaj ndërkombëtarëve, në fakt? O zotri, ky është ndaj gjithë ajo që ma prek Kosovën, është ndaj gjithë atyre. Pa asnjë përjashtim kur zëshofshin ata. E ke çfarë ndaj kujt është? Apo kupton? Po, sepse ne kemi çfarë të shikuesit, po. Nuk është puna e shikuesit. Është puna e shikuesit, pra si ne këtu po. Sepse Kosova ka të drejtën ta mbrojë vetën. Dhe ata që e bëjnë murë Kosovës ja duhen të keshën Kosovës. Edhe ata nuk mund të bëjnë murë në Kosovë. Si do e mbroni vetveten? Do të thotë, ju thot do shndrohemi të gjithë në ushtar, çfarë nuk kupton kjo? Kjo nuk kupton ajo që e thash. Në qoftë se do të cënohet liria e Kosovës, në qoftë se do të cënohet luftëria e ushtria e Kosovës, jo se e them unë atë. Po unë mund të bëj një parashikimi të çështjes, edhe unë garantoj që kjo çështje do të shpijë atje. Nuk mund të provokohet Kosova as me politikën e axhallarëve dhe as tingjave. Kjo do të jetë politikë shumë serioze, sepse nuk mundën e dërgojmë njerëz atë pa 10 të cilët pa asnjë konsiderate, herë na i servojnë qeverisë. E kemi ditë, nuk e kemi ditë. Çka është kjo politikë? Kaq jo serioze. Kush janë ata që duan të ndërtojnë murin në Kosovë? Republika e Kosovës, Partia Demokratike, ka lejuar të gjitha instancat të mundshme të zhvillohen në raport
me gjithçka që është ngritur mbi dyshime të bazuara, por provokimi për ndërtuar mure brenda Kosovës është provokimi më i rëndë që është bërë Kosovës pas luftës. Dhe ky në fakt duhet merret, duhet shikohet pak edhe pozicioni kosovar në një situatë se si është. Si kuptoj, apo më sharu pyetjen? Pyetja është shumë e qartë. A duhet të rishikohet në fakt edhe pozicioni kosovar, si është negociuar në fakt për një urë tillë për rivitalizimin e kësaj ure? Unë sa po e thash në parim, këtu ishte ajo problematika që thash, për këtë çështje duhet shkonin ministrat më një herë të shtëpia. Nuk është problemi ajo në fajtorë, asnjë fajtor. Për çështje të tilla duhet shkojnë ministrat të shtëpia. Politikat e tilla jo serioze bëjnë ata të cilët e marrin nesër popullin qafë dhe do ta çojnë në një tragjedi të ndryshme. Ma mirë është sot sa jemi në gjendje të komunikojmë si duhet edhe të themi, nuk ka mur në Mitrovicë, s'ka as shkallë në Mitrovicë. S'ka asgjë, ka sheshe. Në qoftë se serbët, komuniteti që shumë i serb është i pakënaqshëm me Kosovën, duhet na tregojë çfarë do. Ne tryezë të bisedojmë. Por nuk mund të servoj pas shpinë në gjërat e tilla. Sepse do ta mobilizoj gjithë komunitetin shqiptar që të bije në logjikën e mureve. E në qofë se ne bim të gjithë në logjikën e mureve, atëherë ku do të na shpije kjo punë? Ma në fund, Evropa, ose Evropa ka përvoja me mure, ose ku shka tjetër? Jo, më thotë mu, jo janë disa shkallë. Qfar shkallë janë ato? Ata që mendojnë se mund bëjnë shkallë, të qënë e u borët e tyre shkallët. Ne po luftojmë për lirinë e Lëvizjes, ne kena problem që është me siguru të drejtat që të realizohen deri në fund të komunitetit serb. Ne e dim që ata të gjitha të drejtat e tyre nuk janë duke i shfrytzuar. Po mendojnë ata përmes morëve të shfrytzojnë të drejtat e tyre? Ça do të thotë? Ta ndërtojmë me këtë logjikë ata ta fusim në mure Graçanicën. Po ata po. Më fal. Po. Ata fusim në mure Graçanicën me këtë logjikë. Kjo është logjika e njëjtë. O ti themi atje në maj do t'i alem disa shkallë. Ta fusim në mure pjesën tjetër. Po, kjo është logjika. Enklava tjera. Jo, më fal, ku do të shkosh me këtë logjikë? Kjo s'ka të bëjë me humanizëm dhe me njerëzi. Po kjo është logjika. Kjo është logjika, zoti Hoti, që është për këto vite, është barikadimi, është pengesa që i bëhet kryeministrit shkohet atje, është muri që ndërtohet, si do duhet ballafaquar me një situatë të tillë, kur ka një refuzim të qartë nga pjesa e politikës, po e thua këtë nga veri. Qartë, mos i përzini dy gjëra. Është tjetër ta pengosh kryeministrin të shkosh në veri. Është njëjtë barikadim. Jo, nuk është e njëjtë. Barikadimi i murit njëjtë. Nuk është e njëjtë. Për shkak se ke gabim. Sepse ky muri edhe ky qendrimi juaj. Më fal, nuk ka argumente, nuk jam këtu për të bëhe garë me këtë gjë. Jo, absolutisht. Sepse barakim me murë dhe shkallët është diçka tjetër. Me fjalë tjera, ti, në mënyrë legjitime, të është ofruar një provokim, merë ose leje. Ta këqyrën qëfar do të bënë ti. Kryeministri mund pengohet të shkojë edhe në Prizren në momentet saktuar. Ka ndodhë kjo dhe gjithë mund tjetër, mund ndodhë dhe të ne. Por kur fillon e ndërtohen në murët, dhe qëka këtë tjetër. Ati së është më penges e një që është të saktuar të një kryeministri që ka penguar të themi një komunitet të saktuar për x rrethana të x një momentit të saktuar. Ka vite që është thënë, sheshi do të funksionalizohet, a i shesh do të funksionalizohet. Ata që mendojnë marë si tu murën për mes shkallëve e kanë gabim. Cili mendojnë se duhet tjetë qasja në një situatë i ju thatë muskujt nuk duhet të shfaqen? Ja, duhet kjo argumenti. Duhet i bëhet pyetje shumë e thjeshtë. Çfarë doni me mure o zotri? Ja, çfarë duani me shkallë o zotri? Po, ua keni bër këtë? Që unë po ta bëj ty përmes publikut, përmes televizionit top, po ju bëj edhe atyre. Kjo është ajo. Se mendova mos po kërkon nga unë përgjigje. Po, gati, unë falenderoj që më ke bërë të mundshme këtë. Po, faleminderit shumë. Unë po ta bëj pyetjen të njëjtën gjë. Çfarë duam me këtë shkallë me këtë mure? Ku do të shkojmë me këtë logjik? Çfarë thot Brukseli nëse fillojmë ti rrethojmë na tash njerëzit e tjerë s'na pëlqen neve dhe dalin aty 2-3 kryetar komunash, edhe shiko. Nuk më pëlqen kjo punë se do ta bëj një muri unë këtu. Kto janë në nivelin e çdo digniteti të mundshëm edhe për të diskutuar. E lemë për të bërë në praktik. Dhe njerëzit brenda qeverisë së Kosovës duhet marrin përgjegjësi për gjërat e tilla. Kushdo qofshin ata. Duhet dalin dhe thënë po unë e kam bërë këtë punë. Po jo tash i delë se gjithë secili që delë fletë aty, asë njerë i thotë, jo nuk ka qenë kjo, nuk ka qenë kjo. Ju druani se dikush ka bërë marveshje për një gjithë tilë. Nuk duat të komplidoja ka bërë, s'ka bërë, por duat flitët teksti qartë. Nuk, në qofë se në Kosovë do të ngëritën, more, kujtoj që në ratë parë do të humbin komuniteti sërbë, jo shumit sërbë në Kosovë.
Ai duhet kërkoj për komitetet shumicë shqiptare të realizojë të drejtat e garantuara, që është një drejt absolute e garantuar në kushtetutë. Po jo të ndërtoj mure, sepse me këtë shembull, çfarë shembull po i qonë shqiptarve? Shiko, shqiptarët e Kosovës janë të pagu të gjitha çmimet. I kanë qurë në burë, gjitha njerëz i kanë qurë. Po thuaj pak njerëz kanë vetë përshku. Se po manipulohet dhe me këtë drejti. Po. Kanë shkuar edhe komandant, edhe kryo komandant dhe gjithë në burë. Sepse... Duke se të shkojnë edhe tjerë. Edhe tjerë mund të shkojnë. Por shteti duhet në mbetet. Liria Kosovës duhet në mbetet. Edhe jo të ndërtuar në murët. Si kam frikë që kjo do të kthehet bumerang. Kam frikë që do të kthehet bumerang. Sepse muri është shumë serioze ajo punë. Si do të ndikojë kjo, si do të sa të kërkonte dikush të bënim një negocim për të zgjidhur probleme me Republikën. Si do të ndikojë kjo në një dialog që po zhvillohet në Bruksel ndërmjet dy palëve? Ka vite që Kosova dhe Serbia po tentojnë fatkeqësisht normalizojnë marrëdhënie. Partia Demokratike ka qëndrim kundër murit dhe kundër shkallëve. Ne kemi pozicionin shumë të qartë. Ata të tjerë, nëse s'e kanë qartë, duhet na pyesin neve. Që ne nuk jemi për këtë politikë dhe këtë politikë ka një pikë. Sheshi duhet të funksionalizohet, njerëzit duhet të jenë të lirshëm, gjithkush duhet ta ketë lirinë e vet, por jo të ndërtojmë mure dhe jo të improvisojmë piramida të ndryshme. Ka që thjesht është problematike. Edhe ky është qëndrimi i Partisë Demokratike të ndërruar. Ky është qëndrimi. Ne jemi s'ka mure dhe s'ka shkallë. S'ka mure, s'ka shkallë, por a ka mundësi në fakt që t'ju dilet ballë një pjesë e cila nuk dëshiron të jetë pa dëgjueshme? Për ekzekutivin kosovar, ajo çfarë është pjesa e komunës së Mitrovicës së Veriut, zoti Rakiç, me qëndrimet e tij të vazhdueshme, si do të ballafaqoheni me të? Sinqerisht, zoti Rakiç nuk kishte kur zgjohi pa nga ajo se kam kuptuar unë, zoti Rakiçi tha se ne kemi një marrëveshje, edhe ne duhet ta dim kush ka hyrë ato marrëveshje. Kush ka qenë ai që ka guxuar të vë në projekte mure? Duhet ta di populli i Kosovës. Këtë transparencë ka borx, një ditë. Kush kanë qenë ata? Dhe s'kemi nevojë na me shku te Rakiçi për me vetë për murin. Jo, te kryetari i komunës mund t'ja bëjmë një pyetje shumë si njerëz. Çfarë dush me logjikën e mureve? Kush çfarë do me logjikën e mureve? Logjika e murëve është logjika e izolimit, logjika e përjashtimit, logjika e jo komunikimit. Është logjikë komuniste, diktatoriare, totalitare. Është logjikë që i takon të së kaluarës. Ne po bëjmë dialog me Beogradin për të bërë lëvizjet lirë në të gjitha drejtimet. Dhe kush është ai që dëshiron të ndërtojë murë? Kjo s'është vetëm shkelje drejtave të njerëzit. Kjo është më tepër se sa racizëm. Kjo prek fundamentet e Republikës Kosovës. Këtë thirrje po besoj po ja bëni edhe kryeministit të Kosovës, Isa Mustafa. Thatë se duhet ta. Nuk është e drejtë ajme t'ja bëj kryeministit, unë. Jo, thatë ta merr shumë më seriozisht. E bët një shfaqja mendimin ta merr shumë seriozisht, por nuk thash se unë një kryeminist ose një kryetar parlamenti ose një kryetar partie ose një president nuk do të më marrin hapat e nevojshme. Unë nuk duhet i paraqjoj veprimet e tyre. Sepse s'jam këtu për të thënë kështu duhet bëja ai apo kështu duhet bëja tjetri. Por mund të argumentoj shkencërisht që liria Kosovës është vetë në pikpyetje. Liria Republikës vetë në pikpyetje me gjërat e tilla. Dhe ata që i duan murë dhe shkallët për t'i bashkuar popujt, ju këshilloj t'i qojnë në përvendet të tyre. Ka patur interpretimet ndryshme edhe në spektrin politik kosovar, zoti Hoti, kur jemi në këtë intervistë do dua të marr edhe komentet të tilla në fakt, që vendosin përgjegjësinë fillimisht, që thonë se ka patur një marrëveshje të fshehtë të mundshme për vendosjen e një muri. Si ke parë qëndrimet, po e shohësh pozitës e të opozitës, për arsye se shqetësimi është tek gjithë, po vetëm megjithatë interpretimi ka qenë i ndryshëm. Nuk mund të flasim në emër të opozitës dhe ajo është përgjegjësia e tyre. Por unë nga ajo që kemi ndëgjuar rreth kësaj çështje po flas për një filozofi më tepër publike, pa e iniciuar për të biseduar për të tjerët sepse s'është ajo detyra jona, edhe nuk është çështja këtu për të biseduar që ka thënë filoni kështu ose kështu. Sepse ende nuk është argumentuar se si është bërë kjo çështje, prandaj të gjitha do të ishin në nivel të spekulimeve. Ne nuk e dimë ka pas as ka pas një marrëveshje të mshëft. Ne nuk e dim çfarë provokimi, çfarë është dashur të bëhet me këtë provokim. Me fjalë tjera, u prit sa vite mo hek lulët, po. Dhe tash në vend të luleve këta vin mo bëjnë një murë të madh, po kupton ti. Kush e merr këtë përgjegjësi? Mund të jetë çfarë kishte ndodhur sikur të kishin shku
turma të organizumën një spontane, dhe këshin shku nga tje, mi hek ato gjëra. Që s'kesh mojnë ndosha dhe minale të shteti. Qëfar kishtë ndodhë? Druani edhe për një gjithë tilë? Unë druaj, unë druaj, sepse, druani druaj, sepse një, kjo prek fundamentin në Republikës Kosovës. Ky muri dhe këtë shkallë prekin fundamentin në Republikës Kosovës. Druani për një destabilizim situatës? Më shumë se kaqë. Më shumë se kaqë. Më shumë se kaqë. Republika Kosovës ka garantuar të drejta për komunitetin sërbë dhe për komunitetin tjera më shumë se sa për shqipëshumisën shqiptare. Paku e atisari në nënkupton të drejta të pafundshme për ta. Kjo do të thotë se liria atyre është e garantuar me kushtetutën e të gjitha drejtimet. Tendenca për t'i bërë murë pakus atisarit, kam frikë që do t'ju kthehet bumeran në radhë parë atyre që ndoshta edhe vërtet s'kanë faj, si që janë këtë rast komunitetet jo shumicë. Cila do duhet ishte ndërmarja po e që kështu urgjente e palës kosovare si pas qëndrimit tuaj në një situatë tilë po e që kështu kur gjithkush është qëtësuar dhe tensionimi është në prag. Mendoj se qështë një këtë drejtim janë të qarta edhe mendoj se Republika Kosovës i ka mekanizmet e vetë të institucionet përkatëse dhe institucionet përkatëse duhet të veprojnë. Do duhet durojnë? Duhet të veprojnë. Tash nuk thash duhet të durojnë, po duhet të veprojnë dhe të sharojnë gjëra deri në fund, dhe mos fusin mjegull dhe mos e luazin lojën e strucit. Nuk mund të ndërtohet një mur diku dhe të tjera të flenë gjumë. Më herët thatë, jo Muskujt, po çfarë, duhet dërgojnë bundozerat aty të heqin atë mur? Jo, duhet kërkohet në rrugë institucionale, që është kjo çështje të sharohet, të sillet, të shikohet deri në detaje si ka qenë projekti, kush ka bërë projektin, pse është bërë kjo provokim, pse një herë u tha mur, pastaj u heq, pastaj u bën taktizime të tilla. Me fjalë tjera, këtu nuk duhet të involvohet vetëm ekzekutivi, këtu unë nuk kuptoj as legjislativin, as më pak e kuptoj ata. Ashma pak i kuptoj ata. Po, dhe duhet të involvoheshin edhe ata. Një mur në verit Mitrovicës, shqetson gjithandej, flasim për asociacion pastaj, asociacionin e komunave me shumit sërbe. Për një fyrje, ndaj një nënës, unë ngrit në këmbë. Kosovës i ngritë në mure dhe Kosova flenë gjumë. Nuk shkojnë bashkë të dëgjëra. Zonjë zë do duhet kishtë protisa edhe më të muaja, po? Nuk thasht asë gjë, thasht nuk shkojnë bashkë të dëgjëra. Kosovës i vëhen mure në mëndë qkafit. Kjo është politika jonë evropiane që duhet të antëshmajmë. Evropianizmi ka lintu të ne. Bashkimi evropian është regull, loja është legislativ dhe ekonomik. Po s'ka të bëj me evropianizm në kuptimin e qytetrimit në fakt. Qytetrimi këtu është për të dëshmuar se këtë qytetrim nuk bëhet me mure. Më në fund qytetrimet janë për të komunikuar në mëzvete, jo për të ndërtuar mure. Po, e përshohë që pak momente më parë ka patur një komunikat me që jemi drejt për drejt, zoti Hoti, në këtë transmitim, ka patur një komunikat të ministrës ngarkuar për dialog, zonjës Edita Tahiri, kur thëtë se qeveria Kosovës është duke punuar intenzivisht për zgjidhur problemin e krijuar në Mitrovic, ku është ndërtuar një mur ilegal, thëtë ky mur do të hiqet dhe i gjithë procesi i revitalizimit të urës dhe rrugës për këmbësor në anën veriore të qytetit do të realizohet në pajtim me marveshen e Bruxellit që letë kuptohet se një marveshe nuk ka patur në fakt dakordim për një mur që tani më po egzistat. Unë nuk kom arsye për të mos besuar në këte që mund të thotë një ministër i qeveris, por unë flasë me realitetin që shofë atje. Edhe qytetarët e Kosovës flasin me realitetin që shofin atje. Në qoftë se veteranët thonë se ne jemi të gatshëm, ti përgjigjemi atë dhejot, unë e marrë këtë qeshje shumë seriozisht. Të tjerët mund të mos e marrin, por gapin në rand për mendimin tim. Mos i provokonin njerëzit me mure, aqë ma tepër që kanë përgjësi institucionet përkatëse, të dalin dhe të sërën gjëra deri në fund. Qenë ato morë dhe qenë ato shkallë? Kush ka bërë ato bisedime? Kush janë ata njerëz që guxojnë të shkojnë deri në atë pikë? Gjëra të tilla unë i kam lexuar më fal, vetëm në për romanet e Kadares dikur, kur rrëthoi një komunitet partije në emër të një themin të një ushtrimi ushtarak. Po. Do të thonë gjëra të tilla të ndodhin me realitet për mendimin tim janë të pakapshme. Më në fund, kush mund ta argumentoj një muri në sheshin e qytetit? Cila mendje? U rrezikon asociacionin sërbëve ky mur i ndërtuar në të Hoti? Kur dihet se ka bërë, po që i pala kosovare, të pak të nësi pas interpretime, ka bërë një lëshim shumë të madhë përsa i takon
diskutimit, thjesht për të krijuar një asociacion me shumicë serbe. Unë kam njohur për lëshimin në asociacion. Për çfarë lëshimi po bëhet fjalë? Vetëm për të lejuar krijimin e një asociacioni? Krijimi i asociacionit është edhe kushtetues, më fal. Monoetnik. Është çështë, nuk asociacioni nuk është krijuar ende. Edhe unë mendoj se parimi që nuk do të ketë asociacion një etnike, ka thënë gjykata kushtetuese, nuk e di pse duhet ta diskutojmë këtë çështje. Kush e ka marrë vesh këtu, a dhe këtë se kuptoj? Pra ju nuk besoni se do të mund të krijohet një asociacion vetëm me shumicë me komuna serbe? Jo, nuk besoni. Në bazë të interpretimit të gjykatës kushtetuese, do duhet të rishikohet dialogu Kosovë-Serbi. Është përmendur edhe një model ndryshe që në bazë edhe presidentit të involvohet me një situatë tillë, zoti Hoti? Tash të drejtën pas këtij muri, pavarësisht se si unë uroj që të ketë një epilog shumë të suksesshëm, por nuk do të ketë më dialog si ka qenë deri më tani. Ky muri, si thua, ishte pika e vlimit të këtij dialogut, ku unë mendoj se i ka lënduar shumë sinqeritetet, edhe të një e mundshme të një kohë të një dialog. Nuk do ketë dialog, thatë. Jo, nuk thash nuk do të ketë dialog, do të ketë kësi dialogu më që ka qenë deri tani. Ku praktikisht ne kemi konfuzion rreth një marrëveshje, ishte, nuk ishte, vetë ministri a thotë s'ka qenë në rregull, del Brukseli interpreton pak më tepër, diçka pak më ndryshe, dalin aktorët tjerë, thonë jo, unë ishte kjo, po si ishte kjo, dhe me fjalë tjera, është gjithçka jetim. Por unë mendoj se Kosova përshkon drejt, ose do të vijë një klasë përgjithshme që këto gjërat mos luajn, ose këto gjëra një herë dy mund të janë shumë fatale për një popull. Pra është koha e rishikimit të komunikimit fare me palën serbe në dialogun e Brukselit. Praktikisht ky muri e ka, si thua, ky është mendimi im personal, po unë mendoj se muri në vetvete jo vetëm që e ka provokuar dialogun për të rishikuar, por në mendoj se marveshje të ashme do t'jenë marveshje shumë të vështira. Sepse pala kosovare nuk do t'ketë më vajza dhe djemë që do t'jenë gjendje të nënshkruen diçkaja, pastaj të vinë në Prishtin të thënë, jo ishte kjo, po nuk ishte para parë kjo, po ishte pësishte para parë kjo. Sepse... Ska mu ambiguitete, thënë. Jo vetëm kaqë dhe shumë atë e përse kaqë. Gjitha marveshje duhet të vinë në tryes dhe të ofrohet, jo vetëm që të institucionet dhe qytetarve. Nëse duhet dim që ndodha atje. Përse në se pajtohet, zoti Kadri Veseli, me këto konstatime tuaj, zoti Hoti? Fakti që Kadri Veseli pajtohet me qëndrimin e Partisë Demokratike dhe është qëndrimi dhe tjë dhe Partisë Demokratike, se një Mitrovic nuk do të ketë as muri dhe as shkallë, Kadri Veseli kërkon transparencë absolute dhe kërkon që gjërat të bëhen në pikët e ditës për mes njerëzve të cilët realisht janë edhe garantus të këti dialogu. Pyetja e fundit, dhe duhet të involvohet dhe disë thashi në dialogun ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, si presidenti vendi? Cilë është opinioni juaj? Personalisht nuk do t'ja këshilluar, është më thashi në këthimin në dialogu. Kjo është si miki ti, nuk do t'ja këshilluar. Sepse dialogu përhynë në mekanizmat të cilët kam frikë që mund t'i djegin shumë akterë brenda saj që do të kërkoj si të thuash shumë koka. Po i thoni zotit Mustafa kujdes? Nuk i thoni zotit Mustafa. Zotit Mustafa është kryeministri i Kosovës, është shefi im dhe unë e respektoj në të gjitha nivele. Po është shef edhe në negociata, me gjitha ta? Kjo në kupton që e që fësaj dëshiron këshillën ti, unë do t'ja them këshillën në duhet pas një ngurim. Zotit Hoti, faleminderit shumë që ishe me mua. Dhe në diqa tjetër, në fund. Dhe i ke 10 sekunda. Unë mendoj se asë një qeveri nuk mund të shkoj për para pa marrë një vendimet të mëdha, pa konsenzus. Kaq? Faleminderit shumë që ishe me mua. Ishte kënaqësi. Do jemi përsëri bashkë këtu, do duket se kemi çfarë të flasim. Jemi zotin Hoti, por me aktër tjerë. Sonte në zonën B, do jetë Edita Tahiri, ministre ngarkuar me dialog për diskutuar mu për çështjen e murit në Veritë Mitrovicës. Kaq nga edicioni sot të Info Magazinës, faleminderit shumë që ishit me neve. Takohemi nesër në terminin tonë zakonshëm. Mirëmbëçje.